E dyta, natyrisht që Kosova duhet të jetë e angazhuar në vazhdim për dialog, por pasi që kemi një situatë të re, tashmë neve duhet të nxjerrim disa garancione të forta, sidomos nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ato obligimet që ka marrë Serbia nga marrëveshja ose plani franco-gjerman nuk do të ketë më negociata me to. Ndërhyrja, respektimi sovranitetit, integritetit, kufiri, etj. Duhen të konfirmohen sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë të pacënueshme nga askush e sidomos nga Serbia e Aleksandar Vučić. Dhe natyrisht, më pastaj ne mund të flasim edhe për asociacionin, por un kam drojen që Serbia nuk e dëshiron këtë asociacion për cilin ka folur edhe komuniteti ndërkombëtar. Sigurisht, Serbia sigurisht nuk, tani ne dim që Serbia nuk pranon asgjë dhe nuk do ta njohë kur Kosovën, kjo nuk është një gjë që është e habitshme për askënd. Problemi është që Kosova mbaron atë detyrimin e vet, pra që nuk kthehet më në shënjestër, po mbaron detyrimin e vet dhe i kalon dhe fillon administron, menaxhon shtetin e Kosovës pa u marrë me Serbinë më. Më pas është përgjegjësia e Serbisë dhe komunitetit ndërkombëtar që është garant në këtë çështje. Por Kosova duhet të bëjë punën e vet, apo jo, se të gjithë po ja kërkojnë Kosovës dhe Kosova nuk besoi se do të ikë krijimi të asociacionit pavarësisht formës se si do të jetë ai, e kupton? Absolutisht, pajtohem me ju komplet. Por pozicioni fillestar i diskutimeve për asociacionin ka shumë rëndësi. Pala serbe nuk është e gatshme, madje refuzon të filloj diskutimet për atë temë mbi ato tre parimet që dhe komuniteti ndërkombëtar ka dhënë pëlqimin. Ajo kërkon që diskutimi të filloj mbi draftin e propozuar nga ekipa menaxhuese, e që për gjithë neve ajo është një Republika Srpska. Ne nuk mund të nisemi mbi një bazë e cila ka Republika Srpska në themel. Kjo është, këtu është rreziku. Andaj edhe këtu unë mendoj që kryeministri ka betejën e fortë dhe të fundit në drejtim të këtij mekanizmi, sepse nuk mund të flasim ose nuk mund të nisemi nga një dokument i tillë, sepse fundi pasaj mund të jetë i rrezikshëm. Andaj është e qartë që këtu komuniteti ndërkombëtar duhet të punojë më shumë me Serbinë mbi atë se çfarë baze e fillimit të diskutimeve duhet të jetë për asociacionin. Nëse Serbia insiston në ato, atëherë unë nuk shoh marrëveshje për asociacionin. Dua të dalim pak edhe tek ngjarja, duke ndalur pak tek Milan Radojčić, nën kryetari i listës serbe. Flitet shumë media thonë që është i plagosur, ministri i veçla nxori një video dje që tregoi se është brenda manastirit. Ministri i jashtëm i Serbisë Dačić tha se ajo është një video i vjetër, domethënë në kohë dimri, por nuk e mohoi që është ai, pavarësisht se kohës kur që ai thot se nuk është në të njëjtën kohë, por prapë çfarë kërkon Milan Radojčić me një tufë ushtarakësh ose të veshur si ushtarak të armatosur, edhe kjo është një akt akuz që është ndaj ti. Çfarë do të bëjë Kosova në këtë rast? Do të kërkojë ekstradimin e Milan Radojčić, do kërkojë hetim ndërkombëtar ndoshta për gjithë të çështjet duke parë edhe situatën komplekse ku Vučić i ka marrë më njëherë në mbrojtje duke i quajtur serb të rebeluar. Madje i kanë ulur edhe flamujt në gjysmën shtizë dhe kanë ndezur qirin në për gjithë Serbinë, për një grup terrorist, për cilën edhe vetë Bashkimi Evropian i cilësoj si grup terrorist. Kosova tashmë ka kërkuar, me sa unë kam kuptuar, ka kërkuar ekstradimin e tyre, sepse ekziston një listë me 31 emra dhe mbi emra të këtij grupi terrorist. Pra i ka identifikuar Kosova të gjithë. Po, janë, unë besoj që mbrëmë ke pas informacionin e mediave serbe që madje edhe KFOR-i ka hyrë dhe i ka legjitimuar se cilin individualisht një nga një. Mbrëmë ka qenë në mediat serbe, njëri nga pelegrinit që ka qëndruar në manastir ka deklaruar për media serbe që KFOR-i amerikan ka hyrë brenda dhe ka identifikuar se cilin, me emër dhe mbi emër. Kështu që tash me këta dijen, dhe natyrisht nëse Serbia dëshiron të tregojë vullnet për dialog, për bashkëpunim dhe integrim në Bashkimin Evropian, duhet ta bëjë këtë, por unë nuk besoj që e bën këtë, për shkak shumë arsye që kemi folur disa herë. Por përsëri, Kosova duhet të jetë angazhuar që ruaj territorin e saj, sidomos pjesën veriore, me mundësi që ka dhe natyrisht me një bashkëpunim, e që edhe vetë ambasadori amerikan tha që duhet të bëjë një hetim i thellë serioz për të parë, sepse ai tha ka një strukturë mbështetëse nga jashtë, që unë besoj ambasadori amerikan ka disa informacione fillestare, por që këto duhet të konfirmohen përmes një hetimi dhe tashmë kjo
situatë ka krijuar dhe një gjanë të rejnë në dialogun e Bruselit. Nuk ka dyshim çdo ekspert sigurie nga Kosova ka 2 vjet që thotë që është një grup që stërvitet në Rashk, ca rekrutohen nga Wagneri, ca janë pjesë e strukturës së Kosovës në nish që janë shërbimi sekret. Ka qenë interesant e kam përmendur edhe mbrëm në debat këtu në Kosovë. Të shtunën mbrëm rreth orës 19:20 mediat serbe kanë raportuar edhe me video incizime që ka pasur lëvizje të ushtrisë serbe drejtim të Koshumlisë, si quhet. Një ndër qytetet e vogla afër Kosovës, dhe kjo për mu ka qenë sinjal që kjo ka qenë e struktura mbështetëse që foli ambasadori amerikan dje për këtë grupin famkesh terrorist, që ende nuk pja di me emrin, por është grup terrorist tashmë, dhe duke që ata kanë mbështetur si backup nga pas, prapa kufir, madje dihet thuhet që dihet edhe via ka kanë hyrë ata në territorin e Kosovës përmes një hyrje izvor që quhet ka komuna e Novi Pazarit që është me shumicë boshnjake. Edhe kjo është po ashtu interesante si argument ose si fakt që po çarkullon kohëve të fundit në publik, por unë po riteksoj. Radojçish, lista serbe duhet të shpallet në organizatë terroriste sepse bën agresion ndaj territorit të Kosovës, sulmuan dhe krijuan dhe tentuan krijojnë Donbasin e ri në Ballkanin Perëndimor dhe natyrisht që Donbasi i ri do të kishte efekt tragjik, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë Ballkanin Perëndimor, dhe unë besoj që SBA-t, Gjermania dhe Franca tashmë i kanë kuptuar përfundimisht që problemi është në Beograd dhe jo në Prishtinë, dhe masat dëshkuese e sanksionet dhe deskalimi duhet i kërkohet Serbisë dhe jo Kosovës, sepse Kosova nuk ka partner tjetër strategjik për posa aleancës Severi Atlantike. Gazi, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit dhe juve.